Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken dhe shefi politikës jashtme të BE-s Josep Borrell kanë nënshkruar një deklaratë të përbashkët ku mbështetin hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Në këtë moment kritik të historisë europiane në kushtet të agresionit të pajustifikueshëm të Rusisë kundër Ukrainës, përparimi drejt antarësimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian është çelësi për forcimin e unitetit dhe qëndrueshmërisë së gjithë kontinentit evropian. Të udhëgjur nga vlerat e përbashkëta dhe nga standardet e BE-s, të dyja vendet janë gati të ndërmarrin hapin e mëtejshëm drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, thuhet në deklaratë. Blinken e Borrell thanë se mbështesin një propozim kompromisi që merr parasysh interesat dhe shqetësimet e Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, bazuar në respektin, besimin dhe mirëkuptimin reciprok. Pendimi sovran i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut do të jetë i rëndësishëm për të ecur përpara. Kjo frym kompromisi konstruktiv mbi të cilin është ndërtuar integrimi evropian duhet vazhdojë të frymëzojë të gjithë ata që janë të përfshirë në këtë proces historik, vazhdon deklarata. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara janë të përkushtuara për bashkëpunim më të ngushtë në Ballkanin Perëndimor. Sigurimi i stabilitetit dhe prosperitetit dhe realizimi të ardhmes së tyre europiane dhe euroatlantike mbetet qëllimi ynë i përbashkët, përfundon deklarata e sekretarit amerikan të Shtetit dhe përfaqësuesit për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian.